Qamë prunë është? Qysh qamë prunë? Po qamë prunë, mëre? Qysh qamë? A i budall? Po qamë, mëre, budall? Që 2 sahat nusja të të pritë dhënë të kërkon hiq. Po qa koline, mëre, që 2 sahat e dine, të ka prit që sa unë edhe që tash me prit në umë zbot. O, hajvan, e në dhënër që tash, se zban ma vonë, hajde. Po leve, babush, Allah i lëngëm, shtima veç edhe pak. Kjo është betok, në ushme ata me çiftelia, të knu me ata djemë. Po ti hongë dresi që telia që kur shongine me ato është telia. Nuk ko kuptim që 2 orë nusja të të prit me hi dhënër, o hajvan, o i gjon. Po e pse bre? Duhet me hi dhënër. Po e di që duhet me hi, po shtima babush, ja vëdi kanë më bile, hajt Allah i lajt. Se po shani zot kjo është nuk nushme. O hajvan, në, unë me Londin 11, vinë ata të tonë, kur të kryhet atje ceremoniali, vinë të grushta e shkelma të gjysht, shtin më nana. Unë për që ata të thira timza, hin po të shtijon e dhonër edhe kryen kjo farë punë, kur të vetën ata thonë, Po, e kom shtijone. Zotin babush mirë e ki. Po shani Allah që e ki mirë e ki. Tja, po këto ta kom i noti Po unë i tja, jo, mes makina, dhe po ti po më sjell që është edhe dy se vope i ke bun babush me. Cila se vope. Një që më shtine me hek që të farë kote më herët që e po ta kotin. Po shpjegova. S'më me të ponë të isha katalajni. Mira ke bun. Edhe e dyta që më shtuve se pasha një zot kërë pati jam di edhe dhonër për spitale pa Po gjynë se pa të në botë hi shkirë më këtu. Se për nani nusja. Jen, unë ju tham atyre krye, kom shti dhe unë. Mos na koret, mos na merr fytyrën aty kantone, që sa para detën e ta voni një shoplok. Ha, hajde. Hajde për hajde. Opa. E, ma lësh, bre, që ashtë pas na koret. U, konon. Të që? U, që po i ma lësh? Kuku, kuku, kuku. U, ka dole ma lësh, ma së gërë, që aty e kije. Ma ma së këtë të i këfarë më dole. U, prete ma lësh, prete. E ta pofsha, ore, që ashtu më s'na kërit? Jo, Allah e viloj, dojnë me rëzu dhëmen. Që ashtu ma lësh. Ashtu se na gjithë, na konë, upa, që i ma lësh. Ma lësh? A i një mire ma lësh? Ma lësh? Uko, a je mirë ma lësh? O, është farë mire, po, be. Jam lua dhe jam cofë. Kuro lua dhe ka shpejt, bre? O, që të mrena, qysh, be, po, ko lua dhe? Qëre, qëre. Babush, a më këndi shka lajri. Qa me të ngu, bre? Posh, zëtë e bobe, apo vjen dhe mrena. Unë me hi mrena? O, dhe mrena, babush jam. I më në badal të qysh me hi? O, veç 2 minuta, babush. Allah ile, veç një mën, veç detën zë. Edhe në të më shvesh rëzëma. Qysh ditë? O, së më penzo, babo. Sa të një këtë dhe që tash, a? O, një këtë më dhe që tash. Një herë mu më shef kër hina të e lyp, të e lyp, veç kërë e kom po fap, më ka 3 zitit, furr, të eske se zika s'ka dera Spider-Man. Pas ke marrë ftyrën për zotit. Sa, po qa më bu? Qysh qa më ndonë? Po i kësë benzo. Një kafshot në use mos me mujtë me nxonë. More, një kafshot, po ka 30 për lëstere qa mi bondën asojna. Mos të nizë bomit të lush. A më henë një më, Allah, po vesh rëzë ma babush, tani. Po nuk bon, mëre me hiu në dhondër me ty, t'ja e më do. Që ky me i dhondër? Po, mos se na murë ftyrën për zotit, mëra. Hin ka dole, merre me të mirë në use të rrë. Hajde fisnike që, se që e është dhe tërte, ani tërte, atë që e këtë ti një lugë ti e pjasoj aja ty pak edhe. Edhe po e thonë që vajtohet. Jo është sa e mena që po të merre. Se gitë rruga të rrëtë këtë. Merre me të mirë, ty hajde që ko ulle, që të qëtë së, që është të shkon se kjo ko trem shumë tash, tute që perreja në isa. Hani, hani, hani. Hin, lërë, edhe mos dirë dirë sa ba ma. Hajvoni dresit. Jo, jo. Jo, la këna marru e shtë me malushin që të marrë tavolinë u knaqëm që ka. Shumë mirë ja këshi bo, vlo e madhe. Jo, këtu për 20 vjetë, se që jo së bërë, do që këne, do që ne. Po, dhe. Shtë mu knaqë. Shumë mirë. Jo, mu e tërë bre. I dhe unë e dola që kam bo, se thash, Se marrë ke keq atje me të vetë. Qështu dak nusja laile. Po vallaj vlla, nusja shumë e mirë. Veç ky juni inshallah s'ja hu prenin se edhe ky boll është i... Allah, ky boll farfaqe të zezë. Ha, E mirë, e, mësohet, mësohet. ku është mësohet? Allah, ja, që ky juni ja, inshallah e mësë nusja, inshallah i ka go zeqes, e bobës të vetë e migje se. Një me o vlla, s'kena lënë vend pa lyp për këtë djalë, që ku e kish pas këtë. Që, a peshe në fokë që dhije të këjshi. Këjshi, valla. E, shë zëtë edhe këmë pos qef që u bënë me zeqen mitë, se këgja do probleme i këna pos, tash masi jemi qasue, problemet binë tash si të bohen. Veç po thunë mirë nusja. Po e mirë, o vlla, e mirë, po duket për një ditë tash i sta këshyrëm. E kofe ta, ja vësitin sa baja, kojtja i ti, Po, atë keme qitë kofe. Mira, i kish, qysh, Po, a? i po mi kish qitë. Mirë, E, e, Ja, e to ku mësu veç, a edhe pa nusja. thojmë naj burri, e ku shku e bren, krasime punua. Po valloj be vllon, që atje dikon, s'pe di, ai malushi pja din emnin, unë e ty be s'pja di, që me punu Po që do që theke që atje velli ka kladushë të punu. Ha, që aty? Ty një farë emni të zoshëm, unë s'm pja tham, Që ashtu me skele, a? që ashtu? Inshallah zoti e A rumë. ko me najt hez? Për një 6 muj një herë, e tani ta këshyrë, 6 muj. 6. Jo ti me mu e trem ti mos rri atje, hajde ka të në rri, dhe sa të është ajtë të punu atje rri të naktë. Po valloj vllo, s'pe di apo ju bëj kohre, se edhe Jo, unë- po çfarë, po i ven kem, po ti që të e rrit, po mos baj gore, na për qa jem, jo Allah i kohre hec, tash që edhe nusja, kënoqëm pasha zoti. Pa, po ka qef nusja se. Kush po ta vetë bërë nusën, apo ka qef, as po ka qef valla ile bërë. Jo vlla, unë e qef kom me nejtë e vllovi jam pse jo, po. Edhe më pa qef, hajde sa të rrinaj atje ai burri jetë në ka kladush ti të naqit, pse ja, po e ti me kënoqësh. Që, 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 që kobra, që, që, që është nganaj. Po qa u bo, bre, malush? Babush! Babush! Që, qëre po dolën, qëre po dolën, këtë këtë do më thymë për mjetë. Që, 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 që. Shka kom? Valla Miria, fleta apo shuve? Po mirë, hallës, A mirë. pit kofe? Po, petëm kofe, A petëm. ta kujti kofe? Shumë e Po dhe mirë. në kam kënoq. Shumë. Shqyr mërë Allah që ta pas ka qitë kofën e mirë, bile një herë një dhe. Jella kofet e mira, piti. Ku e lëvoshka po? Qa? Lëvoshka ku është bo bajmë? Çka La- u bë, djalë? Çka u? Lavoçka? Po është zëtë e kallzëm ku e lëvoshka po. Qa drejt që po të vynë? Po më vynë mu i kom të punë të mija, kallzëm ku e lëvoshka. As ju bo bodoll, këtë bo bodoll. Qëre hallami, te hallamiri. Për babën tamën e më te kom rshit. Kallzëm ku e lëvoshka po. Po që pa të vynë lavoçka i Duke lë? shku me vra frizerkën. Që le frizer, bre? Që ato që ma ka drejsh nusën prom. Se? Qysh be pse baba? A ma a mëra nusën prom. Po boll mirë, po. E, e lime, e ngjyme këllëmësh. E ta sha po da? Ta shapo du? A shumë sën sa ba? U qumë, A pitëm kope? binëm A kofe. ke sigur prom? Jo herë që të që, porëzët në qatje kur dula, i shi ajo më lo, kur dul pasha një zët, kur e dol pe, pe banjës, pës me dol daja abaz. Vesh mos të jeshë si më i mëngëshin. Qa po them, që e bë, që e bo bodoll, bre? O bob, du me shku me vro frizerkën, mos me morë në qofë, që e frizer kërkën heq që shumë ka morë në qofë mu. Ma ka lyn nusën, ku me nu që nusja e mirë, së do lo, E qa u bo tash tu ka shlyja qka? o shly more si daja abaz ish bo, ne bob. Po drejt që të hapë e shojmë apet e limë. Kënë, o, me, me lonë gjithë lime, boba. Po hajt be djalë jeme se bukuria shkon. O, jo, holl, jo, jo, holl, am, kallzëm boba, am ku është lëvoshka dhe shku, bo, në O krike. jo vallohe, s'ki nevojë të me nise e sa mirën e ka borë qofë frizerka e ti të me dalë me vra. Po pasha zot e shkej rrejë e bëj llam, po të kallzoj drejt. O ma mirë kjo ma lëvoshkë bile të kryj këtë punë mirë. Që të shoh, o, o i gjo, ulo, ulo që të, ulo bëthën që të. Ulo që të, ulo që të. Hajde, çka? A që krejt që ashtu na kanë orë të lyne, nuk kanë, na u kanë shly edhe kjo besa u shku te ai burri vetë, e lyne, tani u të shly, po që është vjetë të mësu njëri. Po se krahasë hallën me ri, të kqyre far qore kjo po shalloj. Jo, jo, ne di që Dy Allameri, metra kqyre mos. Allameri është edhe e gotë edhe vetë natyral është e mirë, po. Far bubuline e vogël aty shku i shly. O më knaq ke zemra mamushë më në të qysh, hajde murra. Kur du zot, o pasha një zot. Po mos theshet e mëngëshin, po s'me konta javas. Qëre more ti mas pori vete me që po duket vetja ma i mira. King, që, bos. Bos, qëre male shpejt, la, hop. Bos. Krejt Qëre, qytë muj kanë. Po thirrin gjoja, po ishe? Që ta shkej. Malush, e Që ta nire. shkej edhe të gjoja, hajde, E. sa marak. Mos u bë Shka hajvan se mësuhesh me ku, adaptohesh, Bo. që është të fillimi e ka pak shtirë, Mos i po thu për frizer, po thu. Mësohen syt, ë, ë. Kësh, këna me mësu syt. Jo, ty bës më kam mësu kërë, unë e kam jetë me nëshu nusën. Ty thoj çka du. qa me bo? Me nëshu. Po bre vallahi. Me mi nxit që të gjetëm nuse? O, o, O o, ju se a mu ti keni herë gjomë nuse, gjomë nuse, ata të gjeta, që po të ta? ama ama ke marrë me zor. Qysh me zër? Me zor ma ke marrë. Ma mushe menin mesa zeqës. Janë na nena një, ku me di çka ke pshjell ti me ta po më thu tani mu të A, energji. tron men që jo mesa zeqës, po, po do me na qitë bele me ta. Po po ma një forë se po na belejna ku me ta gjithë që ke dorë se mro pajtu pak se hajt Allah. Po sha zotë e zgëzë me lëshu, me sot kalë. Hajnë është be po shaloj. E lëshën pa të mytë me dorë të emësën. Wallahi vetëm se dhënë me të sriba be që. Ma që ma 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 po po dollë bre. A, si di Oj, sri me të do kuri ma vet. O djali jem, krejt që shtu në fillim e kena pas zor, po tani mësuen syte, e vjen të e dashte, e tu njofte. U kry ke par punë e kom do me anën s'du, hiç. Ky babu zhenë të bësh aty. Mu s'ma nim për të hiç. Ty do të bëj çfarë do, po çka kam me bë unë bre? Unë me zërë sot ta moj. Po ti e djali jem, Po pse s'ma keni pru pa lyj pra çashtë? Ti shkon pa lyj e kisha ditë vetë çka me bon bo be. Po ti në shkollë e kam me të, ti e di qysh është. Hajde Allah ile. Një me emron, mene ku vas rrugë këto njerëz. e. Se leo. Po pse? ku, ku, U për kry, neve po. që kena rrit. U kry lekët par punë. Ti ata prova po bë këto asa? U s'po bëj prova. O djali jem, do Unë me po shka. të kallëzoj. Ha bre, ha bre, ha. Ti mi të panon, a edhe bobën do me shtim beleu, a? S'po du me shti bobën bele, po u kry ke par punë moj hollë. O vallahi s'dërohet e. S'dërohet mos në shëmrëm tët këj hollë. O, oj trend. Na metëm veç unë e ti qëtë. Po? Na unë shkaj, Po shkoj. rahmet likja. Po. Na vynë një rob mëre, janë i tesh, janë i katesh, janë i kofe, janë i buk me na bo, po marun veç unë e ti bre, pa tja, a ki men, a, a pet po do me mit vetën, a? Qela halla miri vjen. Po kjo, kjo rrinë 6 muj, sa ka burrin që atje, po kjo tanë jetën të nasën rrinë. Po po po, 6 muaj janë të mloja. Nga mu, e gjojnë lumse tjetërve, e gjojnë lumse më të Po mire. ti gjithë ditën me lëp, na këshëm për dritën shëme. Po s'po më lën me dol. Po s'po më lën me dol, se ti shadol. Shumë mirë si ke marrë fëmijë, si o vëllai të qysh ka si E, ku janë me? Që si ke Shkollë marrë janë, fëmijë? shkollë, shkollë. Shkollë janë. Gati e kanë me kry, tani vinë edhe ata. U do me marrë valla, miri, valla, gore. Shyqyr që si pas na marrë, te apishe, shka i tu na po? Po le mo një shak nosh me fëmijë, po shalloj. Me që fëmijë që knaq me të për kull ma hepshin, hajtë se bëhet mirë vëllai orë si javë, rahat knaqesh. Rahat jo Fëmija, marrë. kur vinë të Knaqu me nusën tonë, ti Tjetër herë vinë. A ne bre hajt, hajt tjetër. Halo, Shumë shërdhe. me Hey. fëmijë tu knaq. Unë që dua pe shtuit. Ta kish me dijen tash, valla me zeqen tash mos bën. Kjo punë sonte se nesër merr kapak. U kry ke var punë boba. E ku Osh. vendos. Vallahi do më na sit bele veç për të Me gallë. kën? Me zeqen. Po u shka të pje bofë se ty besa ka maninësh për sabet hojnë na. Ti shkon ai kushtet të sham mërzit bo em. Për sabitin le ma mu, hajte. E shi e çesh atë dikën. E ke me sobë tu. Okay. Hajde më Hajt, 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 shka, shka, të- shka të nusja se, që të sëna jo veç kështu kë karshin kjo vëllai. Që është edhe na në fillim mirashëm pishman, një ma mirë im kom Qende. vetëm një tash, që shto ma ne në kohë. Se herë kena ro pishmon, e halo ka një herë i bina. Hej, Se po, kalon. të një me edhe sa da det i bje njëri pishman një Po, me një ne. herë. I kalon, o vlla. Po, ma. O vlla. A, si ke stërpik pem, si vjet heqa. Edhe si vjetë s'mujta me i stërpik edhe për seri, thash veç që po bohet, a din, mos po dalim bio që po them bio, po i shesin ma i shtrejtë. Po bio, po që pas kanë mi hongër krymat krejt, o vlla. S'ko shumë, ja. Pak, aty këtu, dë se ja, s'ko. Hajde lu edhe bob. Halla miri. Çeke, çeke. Ha, çeke. E lëshove? Au, au, bone Jo, se mësusa? Se lëshove? Shuva, edhe s'përsheni herë. A, tash që kam i rof dishman, a tash që... Ja, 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 ka dole, ja, ja, ja. Mos të kom i ropish më në çka ka thue. E çka? Ja, një herë jo, një herë jo, a me Qysh? shu po. Pret një herë. Qa je të dosh, tash qa po do këtë? A, që jam të dosht. Që e babush, jam që jam të dosht tash. Po ti, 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 valla, le këto se s'e kam interesant, nga. E ka knaq me lëp, veç e pas ka kop tash. Po, ti djall. Shko ky se. Ha. A i vetëdijshëm që me bo me lëshue, na s'ke mas udhë këtë. As udhës nuk na lon zeqa me sabitin. Po e di, jo me vedeshëm. Po unë e ku menu, po bajmë. Qa ke menu? Ku menu, unë e ku bo men se me bo me janë shu, neve nuk na e derë për tyne, s'kena rruka me shku mo për tyne. Tash e që, që, qa doj me bota? E, tash bo bajmë, tash me blej një shpi. Ku me ble shpi? E, qysh, ku me blej shpin? Po bësh o bo një farë programi horta pikim po. Hen që të qe e këqyr Ku me gjetë ato? në Google be bo be gjonë qysh ku me gjetë. Në Qa Google veç e shkruan horta pikim po. Po? As nuk i nevoj më regjistru, as kur gjerë sikur do foshe tjera pa lidhe që ta lyp atë 100.000 sene të E lyp. kjo çka qa? Këtu veç e në Google Bob e shkruan horta.info. Po. Edhe ti qet krejt shtëpia, Hajt, shkruaj, banesat, hajt, të kështu. levallet krejt ana sa. Hajt. E që po do me këto ti me? E, me këto babush, unë tash du me gjet një shtëpi. Me ble një shtëpi edhe Po ku me i marrë porët, aj, o hajvan? Kollaj bre Bob është. Qysh kallaj? Që tash na ja qesëm, a jetu i po shtëpikat e kuqe. Po, Që apo dëm Ferezaj me kqyr në shtëpi. po, Që, në Ferezaj. Qyre. Që kjo ka ka babush me 6 orë jo bërë, apo? Po? E pas ka garazhdën, kë ka dy kat. I pas ka tri dhoma të gjumit. Rrit ma veç pak që të... Qërri, po, prit. Që, a ki bëll? Jo dhe bëllë mi, po jo s'kem pare me blerë, o djallë. Që mos kem pare, o bo jem. E kum qitën e këtë mi shitu në qekim. Qëllat me që ke qitë bre? Shpine, livodën e gote. Tokat, krejt që e kena babush, krejt po bon këgja do pore se jenë interesu gjinë. Ku i ke qitë? Që të i kum qitë. Që apo do me po shpinë të në qëtë? Qysh këtu po më ish edhe me shita? Po, apo do më të binë babush që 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 ke qështë? Hajt, Prit. Qëre boba. Vesh një sekund, vesh një sekund, prit. qa s'kan qitë gjinja qërë? A pe një që të livadh që të? Që valla po. Se theshi jani na e kina, a keni po? Livadhi jënë. Livadhi jënë. Që Kur e ke shti me këto këtu? A, kore kum shti. Pro me kum shti, babash. Pro me kum shti se pe, që shtë jem të menu. Po pro më së mbej këtë diçka, se... E tash kush të interesohet me ble këto na vetë neve? Po, na vetë neve, so pe mon, qysh pe mon, shkrun atë, e ki mundësi me lon numrin, krejt të folin, shkruin, i kallzën, nëse këtu s'ki nevojë me kallzu se ori ki, se këtu veç po të kallzën veni vetë. Aty Mitrovicë me këqyrë për naj... Ku, në cilën pjesë në Mitrovicë, ku po thën? Hajt që ka sheshë dikon në naj banesë, apo dhe me Po kështu. qëtë ma Mitrovicën e të këqyrë, a ko qa si pika, që po Prit. thuhe. Mitrovicë, a vesh të shkruj. O, ku që është sa pikat e kuqe, që të pikat e kuqe janë dhe më thonë ku Që? ka banesa. A të zgjedha cilën pe dënte? Po jo, jo banesa, jo shpi, shpi, po. Që, hajde shpi, prit. Shkruje shpi aty. Prit. S'ki nevojë me Shpia. shkru ti qatë krejt këtë, edhe me shkru edhe mos me shkru këtë ti qatë krejt boba. Në mund që të pikat e kuqe po ka ku ka me shit, Që, ku i shesin. që që kjo pika e kuqe babushit të. Hajde, A je prit. interesu me për shto? Qa po thet aty? Ta. Po thët shitë shpia në Mitrovicë Dul krejt. valla. Ha? me 8 ore o bërë. E rrëtheku me krejt rreth e rrotull. Qa, qa po thet që ke farë që është Cilla? të përze? Që që e po kalzej ka, a ka burrin të përze? A, a po she, a po she boba. I paska, i paska dy sallona, dy sallona i paska. Njënën e paska për musafir, edhe njënën e paska si dhëm ditës kështu, për musafir apo den ma ma. Pak që... Sallonën e paska për me kallamat. Që të që të ketë, a janë për që të shpi. po. Ketë për që shpi, qa po shkruan që të babush, ketë me ori, me, me krejt, me Qa po milimetra po ta thet, ka qërë ma qa po kalzej ka këtë që meri, që veç e lexoj që. Po thet këtë ven kur nuk e merr uji, është ven i përshtatshëm, është ven shumë i mirë. Të s'pe marr ka uji si të farë Si veni. merr dhe bob. Qysh e po, ke nuk Po e kanë do të kanë edhe ujë ata merr, a? Po shumë të fort ishin e holl valloi, shumë të fort ishin shta horta pikën fund, se kum ditë kur. Qysh të ata Kur u berbera. qelë mëre kjo për pora qa hitë shumë më leshkë, thuj atina e përësit të jo Po, di sove- shit shumë dej. Nashta që një një muj babush është. O, djali. Një muj dy që është nashta me thonë. Fal me. E, e, do të ntinat mia, unë është mi shit. Ja, be holl, kjo është për patënshmëri, o vëlla, kjo është ndaj shtëpi, banesa, toka, livolle, Qa po lokale. thu me shit me hre? Do të ntinat mia, thash, unë s'kam me Këtina blitu. ti shesën, mos e bë marak. Mi shetja? Unë të Pazar. Në pazar. Mos tani, unë Tu ka ka veç për shpia, tu ka banesa. Livall e babush, apo dhe me shit livall. Livall me shit. Po dhe me shit vesh një orë në livall. Vesh një orë më nësh me shit. E rreth e kën atë, ja qet pikën e kuqe këtë, shtëpia e Beqës, livolli i Beqës shitet në orë. Ta kallzon aty, ç'është? Në Mitrovicë, në Gjelan, në Prishtinë, në Kamenicë, në Pejë, ku ta dën zemra. Po ti naj kush apo më e shet Po këtë? më interesu babush, Ja, në po bese shata se ku me unë nuk jam. dit, ha? O i hollë, unë nuk jam Ha? bosh budolla ashtu, se unë jam i riu në ikë, s'ka çka më bo. Ani, nëse Po, e shesëm kine- qëre nga, nëse po na nisë nga ta, nëse e shesëm na qëtë, Po. si shpejt, Po. sa ma larg po shkojmë dikun që mos mos atet me Po, zecën e po, me po, sabitin, masi s'po do me mojt në- atë motërën e tyne. O, ti s'ki nevoj më zatit ish me ta. E din ti se që tash janë qu njerëzit, krejt që janë konë sheher, Po. po lypen me orë katën. Po sh, zëtë, veç këre që farë që primi. Po, A ka pare që ta pagun? Po, shpin të, që shpin që atë? A desa kom qitë shitje? so? 65.000 euro, veç shpin. 65.000 Unë që përdina i kërë zëtë, Evropë. euro. 65.000 euro shpin. Kush ta, kush i shorti me tabli? Po tabli sa vetë hojni me, me, me 1.000 euro s'dikon që, po shallojnë në lëmë. Që që këtë e, u shtun edhe dy pika tash. Normal që është unë. Qëre, që, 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 që pika është, qëre për të në një të këshyrë. Që ta shpin të një të këshyrë, të kalzën këto krejt kush është të këshyrë. Po, ka zhush. E këta shqiptarë janë që e kanë bo këto? Po shqiptar dhe po shqiptar janë. E, tani po thoj s'po din shqiptar. Shqiptari, jo më qysh jo, më re babush, mu më kallzu në të menu që po bojna e gore me Qysh mu ke vëllai. horta pik Ha, info. o ku ku se myt ato të kallzu. Horta, qëre, horta, Po, po, pik, info. E Po, shkruan djali edhe- jeme, a ka shit në i kush se mas është rënë? Po është nuk rran në E ma të thonë, po t'ja s'peshe, ja? Ti po më online në direktin tek këshyra i holle. Ka shit në i kush Po qysh kanë shit më re, qysh s'janë të shitet, të, të shitet, të blehet, Po të ka kuq pi pika, o bre. Këtu e kishe mundësin, këtu vetë po ta kallzën. E ki mundësin ti me shit, aj me ble. Saj. Tash unë pej qitushit, du me shit shpin të anë që të që, unë hik Edhe pi qitushit me ble tjetrën. E ble tjetrën. Tap, E, ka përparu me një farë teknologjia. fjale, me një farë fjale, e, i bjen sikur me rezervu, babush. Mos këqyr banesa se banesa që të më kanë ardhur. Jo bre, bo, hej, a Shpi, qyre- shpi. qyre shpi. Shpia vesh ku ka shpia këqyr atë. A shkojnë në Prishtinë, babush. E madhe bre. Valla Prishtina. hilën këm. Që është e kish një unë në një farë firë dhe shpije banesë të dyjat për njerë. Banesën të këshyrën pja dhonë një besori shtë. Banesën e çojmë me qiro, Oj. shpinë e mojna. Banesën mja morë në atina. Ha? E qojna me qireti, bëll mirë e ki. De, Pja dhonë një 5-6 orë, pja morëm qatë banesë. ma me hinë rrema? A mund është këtu me Fol, fol, hindrema? vete, vete me Edhe na njërë, vete. shpin, na shpin vova em. Na në shpin, qëre, qëre qëto. Na leves një sekund. Qëre do, qëre farë shpije. Shpi, një katë e gjysë. Pa ka dole na shpinë për këtu i peshuëm atja. Po, ku, ku, që, hongre, që të është ajo, oj, hold, por, zëtë e fali pak se më tranë. Jo, valla, holla, Po, dhone, po. po që di, na. Ngre që sy pak, bre. Kush i ka qitë syret këtu? Po i ka qitë aj njere si kur na bobë që e këna qitë shpin me shit edhe e ka qitë që shtë bre bobe. Po, bre, se më plasja ka usha velen. Që kjo shpi që të boba, jam është një katë e gjysë. Jo bre, jo, o, o ti djallë. Kjo ka kapi sateliti, qëre këtë komplet me këshime Prej këtë. satelitit e bob. Ti për që ata ta ka dhonë ai mundësinë dole ka fotografu prej satelitit se ti s'po m'len as me fol me të kallzu për qysh e kam bon. Prej satelitit bobe ka bon komplet. Edhe tash ty ta jep mundësinë boba jam këtë me ofru shtëpinë. Ah, Me ofru, pa? ah, ah. A po kupton çfarë po them? Po, po, Që, po. A u ofru shtëpia? Veç këtë gishta. Qëre. Ko ka shtëpi me 7 orë e bërë po thot. Jo, valla, bëlle mirë, ka. Një katë e gjysë holle. Jo, mos u gë se pas ka bëllë për të këqyrë më renë, pse, po kush po të dalë? Jo, për ty e bë 7 orë e gjysë e bërë. Që atë po të doj një farë veni, një 4 metra po i doj, dhe qelin një bazen po të bëj. Okej. E vallohi, viloj, ma, ma mut, e ma rëndës ty bën e gjonkon. Vetë gjoma the kënusën se i bëj këtë punë, as ju qetë gjove, as ja hjek plehën, as. Ma losh mo. Vëlloj se ka hongër që është të që be, po t'i bëj. Ha, rasti që aty. Se më keni lu edhe ju vëllaj veç kur t'ju shes. Krejt fijën fije. E ashtu kështu. Po këshyrë me, me i shit malushi me dalë sheherë që tje. Se vëllaj që e lëshën që atë rëbi. Qah na merr bim bele me zesin e me sabitin. Hiq mirë s'po bohet po. Me zërë së në man, së në shti me mbojt me zërë tash. Me kom i shit si mirë si të. Ti bes po di mi thonë një banesë që atje. Fush Kosovë, një farë. Një farë veni zi që po thërë kësi breshkëve si. Malushi e di, kemi thonë aty në atë farë. Horta pikim, po mos me gjonë. Malush! Ue, Malush! Ma trameri? Hajde, valla, ha u lodhe. Hiq më sëlkon. U lu edhe vallahi ballë. Ja që si ta gjove sa tje. Ku është ai muti? Cedhe. Që është cili bre? Cedhe, cedhe, për kone ki fjallën. Shumë të kanë boa? Jeni ba valla dhe, këgjë. Malushi kua? Po ku e di jo, valla? Ty bese di. Min ku i ki? Qa tje të lujt me tëp në përabar se... Po qa ta tutjen a? Me të janë të me të, valla. Për ditë për rritën. Fëmija si shenja. Se e vjerë shdoj motër? Po ti beja jam të shku me një vode qëto. Kush ka vode ej? Aja Shukria për i ke qiken edhe më thirri thash të shkoj. Shukria e abozit a? Po qaje. Që që kur ju basoj qika për fejes ej? Valloj edhe unë që dita ju kish bo, e unë kur shkoj ti, këshër mi shta fëmijë pak në përabër. O, mos kanë ku shkojnë që aty, që ata me, me, me lëpë që po lujnë atë. Po, qata, qata, O, mos kanë ku shkojnë që aty për televolli. Vëlloj, po që dina për këta thëmija hollë këtë për rritën. A pjësje si plet gjove, që a pjësje, që a pjësje ti bre? E, shkaj kjo Se dyja ka e. prit malushi jeti i vogël, tjertë po rriten. Kush i vogël? Vëlloj, ka here... 8 metra i gatë për ndërkët. Dhe tyve. E çka të vyti, djali? Me thonë, me me qitë që aty në gjohë, me ja hjek do ple, ish bo vram aty, ish bo me ja hjek që ta ple. Se më rrej ke qeni gjohë ma nuse se këtë punë të kam e t'i kry, qaj muti që ju konë, apet. Veç ma i zi. A se kam e ndryshuaj. A të gja problem, kërë koni vëgël e lojshëm, një herë njoftë. Edhe si vi ke era. Tash nga i drecit, për ditë lohet edhe i vje era. A di pse mu e tërë? Atëherë ku mu t'i vogël, tash mu t'i madh. E dita që kemi shkretu. E. Veç për që ata. A i kryte punte? U, për të vi, ata i herë i kry, herë ja di që herë s'kryen kurrë. Gjoja shkun për pijet që atje. Me dalë që atje në rreze me këshyrë, apo kulluesin, apo kanë qahona. A një det ti, mas i po del që anejna, për cilëm edhe mu dhe që atje. A për kamera? Po me një rënë, vlla. Që të bro këto, që të mos del kryesru në asfalt në të pohollë. Po po që përngjes. Se, se ashtë. A ju e ti a ka full heq? Valla, i kom fol para një tri dite. Qa po thet, a është të punue? Po po punoj, po thet. Atje kanë rregulla se kanë deti. Nga Krasia ku ish? Ku the, në visat Krasisa ku? Jo be, që di valla vllon jemën, s'pe di. U, velli ka kladush. Ajo është të, në me bës një Krasie, që aty, po, po, punojnë aty. Që ti? Kanë punë, vallah. Mirë po thot se di tash. Ti bëve si kom bo të vjetë, se dhe një shashku me punu që atje. Janë dhe hervat këtë gatat, mirat, zojat, dhe tyve. Po qysh be vlla po fol dhe harvat ka unë e burrin atje ti fol për tu. A, jo, jo, së më shkaj mu menja për ata, nuk Ja. tashën e. Ai, Ty të shkoj menja për veti, po unë e kam jo, jo, atje. më thamë për naj miftjas lise, ta që janë të martun s'ka të gjakshirin. Pa një gjash Marrë. muj është pa gru. Të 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 se bërri pa gruaj atje. Helloj, hervaticat janë, zjerm janë aty. Split këna nejt me bedetër llabusin na. U, ku në unë e. Që pëta ze goja, Allah, ile, qu, qu që më dashësëm, hajde. Qu, vlo, qu. Hajt, hajt, po shkojmë. Te miq. Që sabiti, sabit? E pja, Mixha, që një dy dakika. mixha Gjevreka qa ki? A je qyshi? Që ti, Allo, që? a i një tonë? Që karike e mbëllon Qa po të me thonë me atë punë ti, ambullantës, që ambullantës? E, ma lësh e hajnë, e pas ka vjë, ma mbëllon. Nuk e ka vjellë, ma lushi pa kum bleu ne. Në pazar të kjerë, në Prishtinë. Që si veç dërgjova ko te bacabes. Nuk më intereson mue. 17 evra pa ta ble, me nëze kum pru që të. Për hekra. Se mos më le, më tra me ri me rajt, atë kujtohet kërë kum pru që to me kambi Sabris. Po dhe që ashtu, po, vlo. Po, tra më re me ria, po që e po budolle i. Motra miria. Hej, ku, Qa puna me këtë farë malushin ti? pse, qa? Kam një farë muhabeti, po, po dashka tjetër dit me ardhë. Se Yes. kë ka motra mihri këtë. Po në qka që këtë ecke. Jo, jo, edhe Hajt unë me tra të me ri se pas në një farë muhabetin. Hajt, Mos hajt. u vano, vlo, se unë po të pres. Ani. Shkoj me ria. Shkoj valla. Fal Sabit, që po të... Ha? Që po, jo be, s'kam duhan, jo. Jo, thash. Kalon malushi sa të pa duhan. A, qa, jo, e veç këshyra, thash, mos kina i sena për gjepa, diçka, ja, jas. S'moj sanën e përgje pa Sabit, më së më zgat muhabet, qa tha diçka malushi 5 veze, qa? Se di ju nati, ti e din ma mirë sa malushi. Po ti më rë tha, se unë kur nuk thash. Po ti dësh me di ta thu, qka po bëhet më në shpisë tone? Ti ma mirë dësh me di se që ato bën shpi tone, o, beqiro! Qa ka më bonë shpitan balbirë, pse, qa ko? Qa puna me mëtër teme me këtë farë lamushi? Balbira puna, pse? Qysh Qa mirë o ki puna? vrejtje ti? Kam vrejtje sa të dush. Se mëtra, orët dhe nada, as nuk po do mi vadit lulet, as nuk po del me fshinja bërin, as punë me dorë s'po prek, as mogje së të bon. Pse a thu ti, Beqir? E, Qa kam fajën aty, apo me dit? A, qa ki faj, ja ka faj djali yt, Për se çka? ka anglanserin të prisht. Se në Anglaser, bre? Anglanserin e ka të prisht, nuk pi dheske. Sabit, qëre qa po të thëmë? Ka orë shpesi me këtu, prita si njëri. Plus më erdhe mro pa shpine. A një qa që Që kjo veprim është për karton gjelbërt, starti mro pa shpine. Ka është burë dilëm për para. Ku me dalë? Për para ka. Ja, marrë bu... E. Opa. E, po mirë ta boni. Jo, do farë, do armatura ka që ka që në mirë. Këtu për fundi. Po harroj me brusalis me hik. Ato ngula? Po shkretoj, bre, hiq që mulet, mulet. Kështu? E, qa po bëhet me më të tem, kallzëm, e, beqir! Qa po pret ti më bo, po qa ka më bo, po mirë janë. Ua, nuk ka të të punu djali! Po normal që s'punon djali, po ti e di si malushi i punësun në këtë. As ti si je të punues po ta përmeni. O, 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 beqir! Ndryshe thash unë, nuk thash me punu kështu djali! Që ti, ba, baci beqira qa jeti. Motra jem, nuk ka e knoqne me këtë lamushin, aj të morë vesht. Se ka emnin lamush po malush. E, malush. Djali, a me behane. Po ti djallë. U po tani jo për 3-4 ditë me herë më, më do e knaqte. Të rijëm ta kanë vakt më knaqe, më, më që knaqe, po hajt ti, qëta, edhe pak vera shkojnë në deti. Këtë ve... Oh! Oh! Jella është një farë tehe Që aty. dy herë, bre, tehe. Jo, s'ko aty, nuk e ko me të nxehnë ajo dy herë, tri e. Vetë qërë ku po unë se të s'kajt e ko që aty. Qa kesh të thonë? Këshir, merre ke djallin me të mirë se nuk ka puna mirë. Ta dish. Po ti djallin në një në kësi sene, që shtojnë këta sherit me tima, unë nuk përzih në anë. Rifati pas ka bli kerr. Po bre kish marrë të mirë, kish marrë që to dizel e shta s'pi arzit heq. Le bre tash çka kish të thonë. Po ti vetë kallëzo, po që... Merru me djallë se Po, nuk ka po, puna mirë. kum folën e me të, djalli mirë është, Bohet edhe ma mirë se nuk mu i përzihna unë anina. Po thumë që ishë në është e dikur, a? Po, po. Inshallah, hajr. A, du në rifotin për pizë gjate. Po, po, po. Ani ti, baci, beqi. Hajt, hajt, se flasën në me. Hajt, falti me to. Po hi mrena, po, ja, naj qaja naj. Ja, ja, mrena, qa me hi mrena, s'tash halo, ora, mas 12 ve hinjet mrena në përshpi. Ja. Naj çaj, po thëm me pija. Aha, çaj, ja, be, ja, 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 se s'jam për çaj, kom, kom e shku që ti, kena të buda he, kraj, për shku. Zesë është fola bëni. Cili zesë? Mi gjesta në i Ah, mi gjesta. Knej, knej. E mësu ti me ine për aburët halkut ku të qëllejsh. Në për gardhije, në për tepi gjonë, behon e malushit. Qëre vetë në erje mirë si si pishpirik. Të vjellë në për halk, dhe s'më vje keq vëlloj, tash t'jam sheli gojnë se nuk i një konë jo për mis me neve hes, po, që është, s'ka më ja thëjnë shtin në goj tukët, qanë në derë të hasmit qanë, që ashtë në kanë ndodhë neve, e që vinë sa në të ndrejtë vëlloj, e hojnë një flestë. Shë tëpi! Që? Ua, pa mirë ja ke po! Ua, pa! Pa, babush! Tu ka tru. Gjuj, gjuj! Ha, babushin vetë. Unë e hongra? Ha, te hongre, vëlloj. Ha, a, ni pash. Ua, Ha, ni pash e hongre, vëlla. Ha, edhe një masoj. Ha, Hajde malush, hajde! gjuj, gjuj, babush. Opa! Unë e malush, se me mu tyren! Malush! Që me krytë shmajt! Hajde mërë mu! Për i bretë zotit të knaqëm. A, ju më luë. Hajde. Gjuja pa gjushit. Vetë malush. Ha, ni pash. Hajde, hajde, merë ni pash, hajde. Çka merrja? Hajde, hajde. Theja komen. Se t'ja kishtë në sy. Ha. Ha, bo, be, bre! Ha. Unë le bëre, Ja, hongre. me hile. Që me hile? Pse s'gove? Më ta murë të, me qa me bo? Për mu ti e vesh më të kalëzaj. Me një që më një vesh më të kalëzaj. E, që mëre. Hajde, babush, merre. A, se më ka ordita, me zërë hokin, ha? Epa! Dhe të ti! Shtë në nes një pa shlë dhe dojën. Këput e vrejt, ha? Që tëpë, që baloni, që baloni, që i drizi. Ha, të zona. A po tani më nxjerr shpirtin, a? A e lëmë bëllë, po. E bën. Edhe hesh më një me që po dhe. Shko mëre. Shko mëre mere Mihrin se ka thonë në vodë të Shukri së shku atje. Ku është Allah Mihri? Shukria bre. Ku ta pas e veta? Ha? E pse, po është zëtë nga që atje shkela. Po tha mu hajde merë po shko ti. Hajt, plus. Hajt. Hajt. Këtë më nxjerr shpirtin. Mere për këtë tëp. Shtërën shumë që atje. Ah. Ah. Pasha zoti kështu, që shtojnë me qitë kryt në gisht, ose jo, gishtin krye, si popull na kanë rrëshit, a lehet der ky veni, e me shku në sheher ati. Pasha zoti këta të rritjen të tranu, që veç, veç që çfarë knaqësie, që sa, sa zajt kënoj, çfarë ojri, era bori, ku, ku, po masi me dyja, e, edhe në e shesëm, shkojmë sheher, sa me bo, sa me jetë kësh, me kanë muan, po, që aty zeqa me qatë sabitin edhe, që të dy shpijat e tyne edhe na, jo tybe, që s'bohet rahat malushi, po po ikum vend. Po shkojmë edhe në në sheher që atje. Që atë hajke malushi e gjoj sa hëra që atë farë. Që shken nga aty në Google a ku e lep këri farë website a që ke. Horta.info. Ku të lypsh në Kosovë, që ko diçka më shit aty ishin, që shumë kallzoj malushi. Edhe që kjo është dikush interesu me shit, po më ishe me shti, me qitë aty të kena malin, a shpina, garazhe, a banesën, a lokale. Që i be bëllë, bëllë, fort që më kanë përparu e këta të rritë, po din. Qeraj. Kë veç, veç kë hup kë. Ue, malush! Malush! Ue, malushau! He, bre, bob, he! He, po e ko? Ha, bre, bob, am qak i Allah ile. Je pja që të. Kum je? Që të? Veç qërat, a o morra, a o gjëna. Pse, bre, bob? Që pse? Pse, hajtë ka dhe? E lanë derë këtë veni me dalë në sheher atje. Bre, vallahu, e bob, jam ta shkërë këtë ule tjetër, s'ki. Qa me bo tjetër? Pse se na bone, me lanë venin. Unë au kanë rritë babë e babë gjysh këtë. Kalla jo ki punë, bob, jam. Ha, Me shit e shesëm, dolëm një mujtë kur bëhet apet çdo që ta blej. Mos e bë marak për atë punë. Qa me bon për pora, s'kishëm qa me bon, ta shpesh jo dolë që ke parë. Që e parë website cokër pa sharizan e zotit. Ja thon pore të merr shpinë, llokëm, në të na und. E bujna në farë shëleveke edhe këtë edhe atje, hajde se, po thënë malushe, malushe po do po ja. Malushe bashkë me që. Qëre malush se po tha, më bo sheher jo kallaj. Po? Katonor më bo është problem. A, i në katonori na bëm. Po po që tash jem. Po ti po këqyrë me na bo sheherli. Po, E ta i pi sheherli, e më këthy më bo katonor është problem, apo di pse? Pse? Qa të vymë për më bo sheherli? Qa të vymë? Do pare shka në blenë një banesë u bo në sheherli. Po. Qe? Po. Dy dakika punë. E katonor? E ka për më bo katonor, ti tash do të me ble tokën, me ble shpinë, Po. malin, livadhin, traktorin, me ble pula, një dy copa lop, me majt kual, Po nëse kam jetë mërë me shit krejt, po që e pinë kryu kështë? Peshe, krejt që të vinë për më bo katonor, po ta. Po, ne na i kem. E, I kem, unë se kom bujnë me shit krejt, po. a ne dhe të ve sa ta më rrinë atje, për shembull, heqe, doja aty në atëfarë, E kom do por ta pikin, fo, veç dë, jo krejt me shit. U e kom do unë, e di. Sa ta më rrinë me ble banes atje, për shembull. E di, unë e kom do, e kom kryu, e krejt, ja kom shti lopë, se i thoj parë punë në dikën. Se kështë të menue na, shpi për shpi, shpi e kem që të. Po e kem, po edhe unë e thash vëllahu ma mirë banesë, po diçka me të Banesë, po thëjnë dimrit ma mirë, është henë që aty menë që jemi hajtë. Po s'ki po vam, dru s'ki, këftar s'ki me dhes, dru Po, s'ki me ne. bojt. Në liftin e ki ku dush, në 10 kat, në 15 kat lifti shkon për vjet. Kush e lifti? Lifti po, po është një shup. Se shup është atë. A e din? A? Qështu, veç mos ja bëj edhe ti se ai se ish orë pe atje, pe katuni që të qej orë dhe kish pa mush liftin me dru. Po, Ish kthy te shtëpia ai non gëtë gëtë dha se na i vjedhën shupën. Se nuk ka për dru ajo baba. kush o ky lifti? Lev bre baba është një farë qështu që e ka trurë tap, e prek pullën, i çelën dy. Ashensor është ajo, Ashensor. jo. Po, në dete, apo. Po shallo, ah, që po i më që më baba, edhe e din edhe më shtin këtu me lesë si që janë Ti laka pe, laka. ti pe laka. thu lift. Po lev të thujnë, qa dihen? Unë më në sheherë jam konë, nuk është që jam konë. Po te. Ashensor i thejsh. Po në ashensor. Edhe kur kem të shkëmbi kavoje, si më qunë në hotel atje, që ke hoteli i madh, me ashensor venqë. Po, po, ane. Allahi po. Po, ane, dhe edhe ne po tham, ane. Veç Allah ile, a pe deshe që është ashensori bile? Po, Mu shka me mu shdru aty që ja kiza në teme të burreme e roqe. Jo, se po të vjedhshin. Ti, a, ti vjedhëm Allahi, ta Jo. morën ata. Me një farë qypi që është. E. Me prek pullën aty. Ta jepim boba tani qep, kod zi, kod kaltër, kod hind. Qa po lidhen ngjyra ma veç dhe të funksionon. Lidhen ngjyra se cile të edhen për bani, se den të kaltër të shty, ti gjel për tjetër. Ani qëre, masi, mos bazoni herë te me na prish punë me Zesin e me Sabitin, kur shkojmë atje tani ti berjav. Masi s'po dan, s'po dan, me zërë. Ua, bo, Se, se ke, ke mu anku e Sabiti. Kush më reke? Sabiti ke Sabit vallahi. hojnë e ke u anku. Po pasha zotë ta E? mu, mu e trasa është e knos në hes ta me malush. Pse dhe me kësë është e kënosh në Sabit redha, o mirë? Se kur ke me nejt ajo pas ka kallzue. Po, që e pas ka thonë? Ju ka thonë se jam e knos në me malushin. Po, se me kënosh në me malushin. Ti o du me thonë djallë jam se është e kënosh me ty, o bo. Me të. Mos më isha në unë desha çfarë dallaveri e tu Po, bërë, le, po isha mi thonë. Le, Sabi, le ma mu Sabitin, qa, o e zesë, qa me bu më stet në sen, se për Sabitin të rate sa hëra, Se hajte. në lema mu, ti merë me Sabitin, unë O, me Zesin. Sabitin në ta eke qa o pe bop sa hëra. E. Hajte, mos e bë marak. E qa theke, ai, Sabiti. Nuk është... Ai, mal, thjesht, shkurt e shqip, tha malushi s'është të punu, thar, po nuk është i punësuar që me Po, jo, punu. në s'po ne kërkon, po. Tash ti e di që s'punon malushi. Po, e tash e pas ka rrugë derë të ato që s'po ne ne? Ai e kish, kish e s'po punon malushi. Qerti sa vedrela, oh, hojnë në herë, hajnë, aju bu me... E, vallai, holko, holko, Që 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 po them, presin. e po tani atë më shty edhe na ditë, dëshiroj që ke fjall. Beli vallai se ka bo lazëm mu me ungër kokër buke që ja qikte na heq. Mo mos thejet as Po heq. ti, unë vetë sa thash, mos u gut ditra aty në banesë atje, tani të adresi. Mos kem kontakte me ta sa ma pak. Shkova veç këtë tek edhe pak diçka që atë tek qyra ka në varbanesë të reja dhe shtëpi të rishte. Shkova e rrete sa dush. Ku Edhe po aty? të- Po hi. Na po. topin e lopit, a? Në qa? Topi i lopit, a fe? Hajta veç edhe njerë po bëm. Topi i lopit! E ku ku to me lop. Lap ta po po E kompjuter. qa pi bje kja? Ja buka po kolaçi. Që po e leve po shallo. Topi i lopit është laptop. Po leve po zote po ecë. Laptop i thujmë po, laptop. Hajde, Ku po, veç po. këtë kqyri, hajde. Hajde qërë gjoj, Allah ka të najsen, sa ma shpejt. E, vallaj, biloj. Po vetën e se kësha shumë këtë farë veni. Këto në marrë frymë lirë shumë. Të këtë. Ashtë e rrasht këna lonë, që të bë qabe, shë që vje puna me lonë. E lonë, e lonë. Për në kanë që bëj, më të ranë s'muj. Uh. Hajde bravo. Hajde, vëllas. Pas ka flejt kë. Ah, kë kë po vam kë gjë, ç'të vlen. Ah, Ja. Çu bre çu. Leje me, leje me. Po jo bre po çu. që që? A pushove heq o vëlla? Ah, pas ka kom gjumin qështit. Ma ti be ti më kujt, gjë po ba. Vëlla të knaq kë gjonë që shtë person. Po del. Ç'është të përfosës? Ti drogë këtu ko. Po pi jashtë i erdha stone. Që pe jashtë. Që shkalueve ti mere? Mirë, vëlla, kum kalu, aja qik, o, po e mirë. Një ftyrë të mire, do fluk të mire. Me të knaq syni me pa. Posh zotin e ullë ka zënë diçka drejt. Se la qik bre? I. Qa qika e shukris? Ah, këto të vode që kja? Po dhe. A për ka një të fërë, valla. Jalla hile. Një ti ka fluk pak si me dredha, që shumë e mirë është këta. Një që u sjell keq e pa shumë kanë një e mirë. Po qaja, qaja, shka i zhba sa e mirë, vlla. Shumë e mirë, me të knaqë syni. E që ato e kesh të e ndrejë, qa qa? Po dhe që ato ishte e ndrejë, që ato, që ato. A pat kallabllak hiç? Boll, kallabllak e shyhret kena bo e na knaq. O, kapila pa din me organizu. Po, të na 7-8 vetë zbohen. Po holle, rrini shtë pak me bohën, më vësh, po dal dhe që atje. Ku po del? Po dal po shkoj te shtu, jam ka thirrë dhe pronë. E s'mujta më shumë. Po shkoj veç. Cili shok bre? Çta berbera be bom që po rri gjithë me ta? Pa leje be. Hey. Ani, ani. Po shkoj zvonuna. Hajt, jeli. Unë të edhe që Po, S'ka mo. Jam vënu, hajt. Një herë jam vënu krejt ma kënë zërë për umës. Hajt. Jo, jam vënu me mu se tash nusja nuk të lënë thirë telefon aja. Se edhe ajo tha po flaj, tash po flaj, se ma zi zbohet. Po, dhe. Jo, jo. Qa tha e me diçka kaçurrel, ka që kaçurrel. Që ka shukris, shumë e mirë. Qa se m'ja pas gjetë na që ti tonit, ma shumë s'na kishë. Shekja. Valla, valla, me të knaqë Si ta shtron men, ty ma se rahatova, unë tash, qa si m'ja këtë gjithë ti temi. Po, ani na laf, po bojna. Që ja gjojshit ma heret? Shumë e mirë, shumë ko. Ani, ne hjekt këto se po na nin. Tani ja gjonin një, qysh doni vetë. Se mu këtë sene gjithë me këni bo bajat, s'kom ditën e. Po ai vetë s'po don o vlla. Po dhe vetë s'po don, me di unë e që kërkush me thënë. Ja, qehrën, s'është i knaqt. E vallahi, kush që bje pjesë ka. Ja gjoma një, gjoma një, gjoma një, ja gjeta tash që s'dan. Le ti ai vetë çka don e të bën. E ta gjan vetë çka don. Çështë ka pasë ju për i karosjes një qikë. Ama, ja veçin s'due. Ama, s'due. Ama, s'due. Me t'jo ndrejtë që blok bit veshi. Kop. Qysh ama s'due. Kur s'do mos e lyp hiç. Se di vëlla veç mu që e qikë më pëlqej shumë sot. Shë ka me të pëlqy ajo, ka ka tjetër ka. Po, po, tjetër ka, tjetër ka, po. Pëlqen, po, po, pëlqen juve. Po s'm ka ra mi pa o vlla. Ku i kum pa, si kum pa ty be. Si i bele të që të re. Ja po rriten shpejt. Edhe për ty kur shkove thëshin gjithçka po që si m'ja mirë. Qa të mungon ty ej? Kur që së mungon? Se që ata në për mu? Fillim thëshin a den në pak. Ai shkon e për i punon largë e len ka 5-6 muje. E? Që aty hangëshin më të halkut tash që. E ty me kur të këshërë... Qatë punë e kanë, vlla, me folë. Kur të këshërë se kam pos keq, ku e kiq tash? Se shka thëshin haugi për mua, vlla. Po e shëndet që ashtë? Ku e gjeta të farë burra i ma shumë rrinë për Kroacia, në për Slovenia, që ashtë thëshin? Po i ti bëjë që këtë se pas kam pas ai ku është që tash? Që që so ka shku? Po që vjen, sa hëra shkoj 5-6 muj, po që për më të madhe, ej? Po, më ka shku, shku me punu për juve. Jam ka kojt aty çdo 6 muj, ka i thmi. 5, ren, si fishekt. Ta do të mi majt një qysh? Po ti bëjë ti s'ke mujt me gjetë ma shumë se s'është që s'ta ka kojt atë, 5. Kush po të thëtë me që s'ma ka kojt? Po shumë e bo, vlla, tash ti. Një, një, vëllai për hunë shmë dhe që mi pas 20. Që që e kivi që ato, se me të pazor që të si la malushi. Se ja peshe që ato, që ato bo. Se rri bë, tha rahat, po dal, me ta shukt, me ta... Dash martu, dash me se martu, kësë rrenë në shpi. A, pet shukt. Vëllai që ka nisë keq është qështu. Nus janë dhëmë, ai rrugëve. Kuj drejt si i gojti kështu mëre? Unë si më komë mëre kështu? Kur kom thonë po, po, jo, jo. Qa pi hapë sytë e, pse apo të raja? Qysh keshet? Po, po kesh që të se me nërse hollë, ku mos më kesh që të se menojnë të në qërë, s'ka ka qashtë të përra beqa. Edhe bashikurt si e kanë. Po në me tri shku e në krejt, aj normal, edhe unë im shku në për Slovenia, në për Kroacia, po në probleme në shpi s'kum pru. Kur orë vokti u martu edhe ju më rahatu. Hajt. Jo më lah perova të, jo me të berbera, jo me të... Po këta këta të suetit ta kërkas jam, bre, pa që, këta kanë shit vallohe. Ku ku për neve në çfarë gjenerate i na met. Gjenerata e aerokremave. Infuzionave. Gjenerata e TikTokut. A, Pepina ka një kafe unë ti. Wallahi, kur ma mirë s'ke fol. Se ka këna tha. Po de. Që u bre se të kaj kofës. Ka një kofës. S'është rani asi nusë, zë si kërkojna. Po nusë me letë dhe të letë që tjetë farë. E s'më di kas kafe me qita s'ha ma mas. Po thasht jam shi një gojnë sti malushit të ratoj, po jo, jo, së rani, jo. S'do me na qitë bele me zecin e me sabitën qitë. Ty be s'di çaj bëj, ty be s'kam çaj bëj. Thëm, me malushin folni, unë jam mënu për mirë, unë dul dallash, ty be kam çaj bëj. Ja po qukun e hajrit. Jo, më po s'di që po mërzit, na. He. Si të me plim, bre, si të... Se qaj farë shtikjeris po bësh aty. Si të që e kia farë buket se në plinit, që aty për, për i da keke bën. Ha! A me ta pru edhe do ujë, vëlla? Po, po, që qysh, e, qysh pa dita mjotin, pa ujë në as bakllavën se ha. Mm. Thank you.